Në pranim të 10 rabanorve të fshatrave Balindol dhe Turçani Vogël dhe të kryetarit të komunës së Gosllivaj Nevzat Beta, filluan punët për asfaltimin e rrugës lokale që lidh këto dy fshatra. Kryetari Beta tha se kjo rrugë, përveç se o të lidh këto dy fshatra, do ta shkarkojë edhe komunikacionin në pjesën qendrore të qytetit. Sot është ndër i veçantë për këto vend banime dhe fshatra për shkak se fillon ndërtimi i rrugës që lidh dy vend banime më të mëdha, Balindolin dhe Turçanin e Vogël. Këto vend banime do të lidhen edhe me pjesën qendrore të qytetit të Gosllivarit. Distanca e rrugës është afër 800 metra dhe do të kushtojë afër 6 milion denar. Kam dhënë urdhër për përgatitjen e projektit dhe për pjesën tjetër nga vendi i quajtur Çeshmiqja e deri në Turçani Madh Bellovisht. Besoj se kjo rrugë do të rregullohet në mandatin tim. Rruga përveç se o të lidh këto dy fshatra do të shkarkojë edhe komunikacionin në qytet, në rrugën Beliçica dhe në lagjen Tullana, tha kryetari Nevzat Beta. Asfaltimi i rrugës financohet me mjetet të qeverisë së Republikës së Maqedonisë në bashkëpunim me ndërmarrje publike për punë shtetërore dhe Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim.